Mijëra besimtarë palestineze mbajtjen lutjet e fitër bajramit të mërkurën në kompleksin e xhaminës Aksa të Jeruzalemit, një nga vendet më të rëndësishme të besimit islam, ndërsa palestinezët në Gaza po bëjnë çdo mundën për të ndjekur traditat e fitër bajramit. Luftimet kanë qenë intensive dhe kjo i ka bërë festimet të vështira, bën të ditur agjencia e lajmeve Reuters. Nuk ka gëzim apo oreks për të festuar këtë ditë të shenjtë, I tha Al Jazeera Ahmed Ismail, një shitës në Rafah. Edhe fëmijët nuk kanë asnjë interes për lodrat siç bënin në të kaluarën. Ky është sezoni më I keq që kemi përjetuar ndonjëherë, deklaroi ai. Jaber Hasan, një burr I zhvendosur në qytetin Jugor, deklaroi: "Ne po vuajmë në të gjitha frontet. Njerëzit vështirë se mund të mbijetojnë, ata vështirë se mund të ushqejnë familjet e tyre, ndërkohë kamionet me ndihmë u pan duke hyrë në Rafah të mërkurën, që është edhe dita e parë e fitër bajramit. Sipas Izraelit, ndihmat po shkojnë më shpejt në Gaza pas presionit ndërkombëtar, por shuma është e diskutueshme dhe Kombet e Bashkuara thonë se është ende shumë pak se sa minimumi për të përmbushur nevojat humanitare. Izraeli tha se 468 kamion me ndihmë hynë në Gaza të martën, numri më I lartë që nga fillimi I konfliktit. Ndërkohë Franca lëshoi sot 7 tonë ndihmë në veri të Gazës, ndërsa enklava përballet me zinë e bukës.